është e lejuar të falen sunetet e para drekës pas farzit të drekës? Përgjigja është, po mund t'i falesh namazet që ke lënë para drekës, t'i falesh pas drekës. Dhe a lejohet që të falen sunetet e një namazi pasi të hyjë namazi tjetër? Në qoftë se sunetet e një namazi i ke lënë me arsye, mundet që t'i falesh pasi ka hyjë koha e namazit tjetër. Për shembull, në qoftë se me arsye të kanë mbetur sunetet e drekës, mund t'i falesh pasi këndijes, si pas një hadith Muhammed a.s.